Nga ndonjë ngarkesë e tepërt. Por ama ngarkesat nuk kanë lidhje me vonesën nga ana juaj. Vonesa nga ana juaj është vonesa e juaj. Ti, Kreshnik, për shembull, ça të ka penguar ty që të bësh hartën e zonave prioritare dhe ta dërgosh në qeveri? Po pse nuk e ke dërguar në qeveri? Ku e ke dorëzuar? Ku e ke dorëzuar? I kemi shpallur zonat prioritare ne, kryeministër. Po ku i ke dorëzuar, më se zonat prioritare nuk i shpall ti? Zonat prioritare jo, ti i kemi identifikuar, i identifikon, i çon tek ministri i Pushtetit Vendor dhe ministri i Pushtetit Vendor ja jep tryezës së qeverisë për të dhënë miratimin. Po jemi duke pritur përgjigje nga ASHK-ja, se në qoftë se kanë probleme me statusin apo. Ti nuk e kupton, nëse je duke pritur përgjigje nga ASHK-ja, se nuk ta drejtova kot pyetjen, dhe ta drejtova se të pashë ty, po këtë pyetje mund t'ia drejtoj të gjithë të tjerëve, edhe ty që tund kokën dhe që njësoj si ai nuk e ke bërë këtë gjë. Nëse ti pret përgjigje nga ASHK-ja, ti nuk ke kuptuar ligjin. Nuk ke kuptuar paketën, nuk ke kuptuar asgjë. Sepse paketa është ekzaktësisht ilaçi për një dhimbje 30 e kusur vjeçare të njerëzve që e kanë tokën, nuk e kanë pranuar 7501-shin, ose për 1001 arsye nuk e kanë marrë akoma dokumentin që i jep edhe me letër atë që e kanë me zakon, dhe duan të investojnë në tokën e tyre, mirëpo të gjithë kemi ngritur duart lart me vite sepse s'kan letrat. Bëm ligjin 2020 për të adresuar këtë problem dhe përsëri rezultati nuk ishte ai i dëshiruari, sepse përsëri kishte ka një komplikim të pashmangshëm, mendoj unë, për të marrë gjithë miratimet e të gjithë atyre kufitarëve të pronës përkatëse, gjë që në shumë raste shfaqet shumë e komplikuar për faktin se kufitarët mund të jenë në vende të ndryshme të botës, për faktin se një pjesë e tyre edhe nuk gjenden, për faktin se një pjesë e tyre edhe mund mos duan etj etj. Dhe pikërisht për këto arsye ne kemi ndërtuar këtë paketë, e cila i jep mundësinë atij që e ka tokën që të vijë në bashki dhe thotë: unë dua të ndërtoj këtu një agroturizëm, dua.